une e kum bu ajstin në formë naturale, ku kemi përdor për shumë qajnë agulicës, kemi përdor qajnë e shtogut, po? Kemi përdor pak kanil për shije, shkop kanil po? Në qaj, edhe pak qaj zi. Okay. Kësaj pije i kemi shtu gjys limoni, edhe shumë pak mjall. Të më thënë, okay. Një lukë të mes me mjall, për kicasi, që afërsisht është 1 liter. Okay. Më thënë, këto mundi me pregatit, që ndronë 3 ditë, edhe mundi me lanë frigorifer, edhe kur shkani me në spital me pot, gatsh me mjaqu, po edhe në shpe, për shumë 200, dhe në 300 ml, mundet me përdor, për me stimulu në qithonja. A që ndronë, a mund të arruajnë, për shumë, pak të 3 ditë? Frigorifer, okay. Kuptuat në shishe, të, për shumë, kjo shishe, për shumë 1 liter, normalën, dhe ma e vogël, ajo mu mbyllë edhe ajo mu përdor më rëna ditës, dy tjera, për shumë, mu imi përdor dit edhe dit janë. Normal, preferohet qaj 24 orë, po, nëse vetë që përgatitim kështu me këto kombinime pak mjol, kanilion edhe si aditiv natural, mundet me qëndrua edhe pak ma gjatë, deri në 48 orë, 72 orë, nëse vetë nuk hapet o fjolla, ajo shishja tjetër. 300 ml preferohet me përdor mrena ditës. Po, më la përshtype kur the pak fare pak mjol. Kjo përdon kompleta teorinë që na thëshë neve nonat e virat e gjyshet, ha omel se vjen qumë të gjirët. Omel po, mjol ti du të me pas kujtes, për shkak jo, të si... fëmit nuk preferohet më përdor të e në moshe një vjet. Kjo është arsua pëse mjol ti du të me marrë në sasin. Sasin në ashtë një lukë gjilës, krejt mrena ditës, mjol të me marrë një non. Jo, më shumë. Thënë, për vetit e mira që i ka mjalta, po edhe për me embelsu, realisht në këmdosh me shpik, me modifiku një ajsti naturale, po, që mos sepse... me marrë atë ajstin, për arsye se ajo ka sasi shumë të vogël qajit, po, më thonë e krejtë është aditiv sheqer, që është e domshme. Po, realisht gratë pas lindjes, kam problem, më thonë, desa të regulohen hormonet, më thonë, sheqeri e dim shumë mirë se ndikon prodhim të insulinit, se kortizonit, e ajo është këtë cikël që ndikon edhe të regulimi hormonet, aty një vynë më regulu, jo më të regulu. Po.